Tentuan të fusin në Shqipëri me autobus nëpërmjet portit të Durrësit mallra të kontrabanduar që kapin një vlerë prej 50.000 euro. Sekuestrohen mallrat dhe autobusi, si dhe pajisje celular dhe pasaporta. Në vim të punës së bazuar në analizën e riskut të kryer nga Policia Kufitare e portit të Durrësit në hyrje dalje, me qëllim parandalimin dhe goditjen e krimeve në kufi në hyrje të Shqipërisë, është kaluar në vit të dytë për kontroll të detajuar autobusi që kishte drejtues shtetasit me inicialet EN dhe SHQ. Nga kontrolli në këtë mjet janë gjetur veshje, pajisje, produkte ushqimore, produkte kozmetike, pije alkolike të dyshuara të kontrabanduar, pasi ishin të papajisura me fatura blerje. Në vijim të hetimeve proceduriale për rastin në kuadër të operacionit Duo, u arrestrua në flagrancë shtetasi me inicialet EN 46 vjeç, banues në Lezhë, dhe shtetasi me inicialet SHQ 51 vjeç, banues në Shkodër, për vepro penale kontrabanda me mallra, për të cilët paguhet aksiz ose pezullim të plot apo të pjesshëm nga detyrimet doganore ose të aksizës dhe kontraband me mallra të tjera kryer në bashkëpunim. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.